Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mjafti hodhët lëkurat e qepës, merini dhe bëni qaj, zemra juaj do të punoj si të ishit 20 vjeq. Si shumë fruta dhe perimet të tjera dhe qepa konsumohet pa lëkur, ose më sakt pa cipën e hodhë por njësoj si që kemi mësuar se lëkura është pa po që pasrë në vlera ushqyës se sa fruti, edhe për cipën e qepës kemi për të thënë të njëjtën. Me gjithë të përshka këtë strukturës dhe thatësisë të tyre, shumë njërës të pozojnë se lëkura e qepëve nuk mund të hahet. Këtu të të rendisim të gjitha vlerat ushqyëse dhe mënurat se si mund të përfitoni për tyre. Ndërsa qepët janë një burimi mirë, antioksidantësh, cipa si përmbane dhe më shumë antioksidant se sa qepa vetë. Ajo është e pasur gjithashtu me kwercentin, një flavonol që mund të ndimoj në ulin e presionit të gjakut dhe parendalimin e ndërtimit të plakave arteriale që shkaktojnë goditje. Cipa si e qepës është e pasur me fiber, dhe përbërit fenolike të gjendura me shumic të kqepët, dimoj në parandalimin e sëmundjeve koronare. Si të përdor një cipat e qepëve, mënyra më e thjesht për të integruar lukurën e qepëve në gatim, është duke shtuar këto të fundit në lungun e perimeve. Përgatitja, vloni një grusht me cipa qepe së bashku me perimet të tjera. Ki një kujdes me sasin, pasi mund të hidhëroj lëngun. Qaj me cipa qepe Lani 2 deri në 3 qep të madhëstis me satare dhe hiqeni me kujdes cipën, vendostin i cipa të qepëve në një kavanoz gjami. Shtoni në këtë kavanoz ujtë të valuar dhe mbylleni për të pak të në 15 minuta. Pas i ujtë të eftor mund të konsumoni si qaj, para se të shkoni të flini. Kjo pyrë nuk rekomandohet për nëna që janë me gjithë dhe gratë shtatë zëna. Që pas pjesë e tavolines dhe gatimeve tona në qdo stin, dimër apo verë, ushqimi, nuk ka shie pa qepë. Pavarstisht se nga bënd të qajmë apo nga je paromen, pa të cilën e cilësojmë sti të pakonçme, ne nuk bëm do të pa qepën, por jo vetëm qepën, por edhe lëkurën e saj e duam shumë zakonisht ne hedhim në plera lëkurën e qepës, pasi nuk e dim se qëfar mund të bëj me të. Por rezulton se qaj lëkurës e qepës ka përfitimet të më dha për shëndetin dhe kuron edhe parandalon shumë së mundja. Qaj lëkurës e qepës në në ulljen e kolesterolit të keq dhe në presionin e gjakut. Vitamina C e pranishme në qep ndimo në ushqimin e lëkurës dhe buzëve tua ja. Qaj i lëkurës të qepës ndimo në ullin e kolesterolit të keqë dhe në presionin e gjakut po ashtu. Lufton allergji dhe trajton depresionin. Si të përgatis një qajnë me lëkur qepe? qëroni qepën dhe lëkurat vendosin në një kavanoz, mbusheni me uj dhe lërën i kavanoz dhe në frigorifer për 12 orë, në këtë mënyrë do të lëshoj në ushqyestit në ujë. Kulloj një lëngu dhe shton një mjaltë, këshiloha që këtë qaj të pjet para gjumit. Lukura e qepës lufton mykun, bakterë dhe shërben si antioksidant. Lukura e qepës është detoksifikuese. Kërcentina ullë stresin oksidues që shkakton së mundje si arteroskleroza, së mundje të zemrës, infekcionet të prostatës ulqër në stomak, diabet dhe problemet me syrin. Lëkura e qepës funksionon edhe kundër asmës dhe simptomave të saj. Qepa dhe lëkura e saj janë të pasura me vitamina, minerale, antioksidant dhe disa ushqyës jetik si vitamina A, C, E, të cilat janë shumë të rëndësishme për mbrotjën e lëkurës Komponentës t'i kwerët sentin të pasur me sqofur që gjende në qep, dimonë në luftimin e dëmtimeve të radikaleve të lira duke vërnuar shenjat e plakjes. Qaj lëkurës të qepës dimonë në ulin e inflamacionit dhe parandalimin e qregullimeve. Qaj ose lëngu i qepës përgatitet nga lëkurat e qepës. Shtresa e jashtë me saj është e pasrë me një pigment të njohër si kërcentin. Ky Kë pigment mba në rrugët e gjakut të pastra. Ullë tensionin e lartë dhe trejton pa gjumësin. Lukurat e qepëve janë gjithashtu të pastra me antioksidant dhe vlera kundër mykut. Kërcentina që gjendet e klukurat e qepëve shkateron në radikalet e lira studimet të cilat kanë të reguar se ekstraktet e qepës parëndalon shpërndarin masive të qelizave, kancerogene. Lukurat e qepëve janë të pasura me fibra që pastron zorën e trash. Fibra eliminon toksinat e akumuluara në zorë dhe parëndalon formimin e qelizave kancerogene. Lukura e qepës lufton edhe këto së mundje. Diabeti tipi 2 së mundit kardiovaskulare, së mundit e sistemi tretës dhe mbi pesha. Si të përgatisni qajnë e qepës, u dëzohet të lani gjithë qepën me ujtë bolshëm për të hequr pesticide dhe papas tërtit, që rojni qepën dhe mba një lëkurën e holë, vendosën e në hol, një kavanos qelqi dhe sipër, hidhë një ujtë në zetë, mbajën i qepën në ujtë në zetë për 15 minuta, Më pas, kulloni lëngun dhe pjeni për para se të bini për të fjetur. Përdorimet të tjera të qaj të qepës Rekomandohë që qaj në qepës ta përzini dhe me gjenqe për të luftuar më me efikasitet të ftorën. Një tjetër mënyrë kërkon që qepët të izini bashk me lëkurën. Mjafton të prini 5 feta të hola me gjenqe dhe të izini bashk me qepët me gjithë lëkurë të rështoni një maj lugë e krip dhe dy lukë qaj me qaj e shil. Ky kombinim është shumë efikas kundër tëftorës dhe shkurton kohë zjatjen e saj. Përfitimet që ka shëndet i jonë nga konsumi i qepës. Qepa është një nga përbërstit kryesor të guzhinës që përdoret shumë për t'i dhënë shi ushqimit. Jo vetëm bën ushqimet e shishme, por edhe përmirëson shëndetin tonë. Këtu do t'ju tregojmë disa nga përfitimet që ka specifikisht lëkura jon nga qepa. Qepa është një burim i pasur i vitaminave, mineraleve dhe antioksidantëve dhe elementeve të tjerë ushqyes si vitamina A, vitamina C dhe vitamina E, që janë njërzakonisht të rëndësishme për të mbajtur larkë së mundit e lëkurës Këto vitamina ju mbrojnë nga efektet të dëmshme të rezeve ultraviolcë. Antioksidantët në qepë ndimojnë në detoksifikimin e trupit, duke larguar toksinat nga qarkullimi i gjakut. Kjo pastron lukurën duke parendaluar, kështu rezikun e shfaqes së ndonjë problemi të lukurës. Komponentës si kwercentina dhe fitokimikate të tjera të pastura me squfurë të pranishme në qep, ndimoj në luftimin e dëmëve të radikaleve të lirë, duke vënuar kështu shenjat e plakes. Disa vetit të tjera të qepës është se qepa ka veti antibakteriale, antiseptike dhe antiinflamatore, të cilat ndimojnë në ullin e inflamacionit. Përmbajtje vitaminës veçanërisht e vitaminës e, që gjendet e pranishme në qep, ndimon në ushqimin e lëkurës, duke e bërë lëkurën tuaj më të shëndechme dhe plot me shkëlqim, Dhe një fakt tjetër, është se lëngu i qepës mund të ndimoj edhe në heqen e qelizave të vdekura të lëkurës së buzëve, duke i bërë ato edhe më të buta. Mi po para se të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë të këshilohen më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra ato. Faleminderit që e pat videon në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.